Policia italiane shmang tragjedin, shqiptari merr vendimin drastik. Do të ishte kthyer në një tragjedi, po të mos kishte vepruar shpejt policia italiane. Një shqiptar ka tentuar të vetvritej duke u hedhur nga dritarja e katit të dytë të banesës së tij. Ngjarja ka ndodhur në Padania të Italisë, ku dyshohet se shqiptari ka qenë në gjendje të rënduar psikologjike. Ishin karabinierët që me anë të bisedave në telefon kanë mundur ta qetësojnë shqiptarin dhe më pas ai të heqë dorë nga tentativa e vetvrasjes. Më pas, ai është marrë në kujdes nga mjekët të cilët e kanë shtruar në spital për kontrollet të tjera.